është një lloj prestanome pra, thot zoti Hila Edirama, nuk është se ka prerë. Ai nuk hamendsim, po. Ai pranoi vetë se kjo është çështje hamendsie, tha që këtë e kanë përgatitur ekspertët e tjerë. E kam para përgatitur për para shumë kohësh, unë mendoja që do të vinte ky moment, ja momenti erdhi dhe dialog po. Dhe tha që Nyja Gordiane në dialog është asociacioni, në fakt, Nyja Gordiane e dialogut është njohja e Kosovës nga ana e Serbisë. Kjo është Nyja Gordiane, jo asociacioni. Ju keni qenë drejtoresh politike në Ministrinë e Jashtme dhe dini që Ministria e Jashtme jona nuk ka kapacitetet të përgatitim draft për asociacionin. Nuk e vura ndryshim. Unë nuk e vura ndryshim, thash që teksti është përgatitur nga titër kush. Nuk po bëj debat. Ajo që më bëri mua përshtypje është që zoti Rama ishte para përgatitur që ne do të vinim në këtë moment. Këtë tekst e kishte përgatitur shumë herët. Pra këto janë gjëra me cilat ai luan, por në thelb unë mendoj që ai ka bërë një dëm shumë të madh Kosovës. E para. E dyta, që është shumë rëndësishme, është që ne jemi në momente, dhe nuk duhet i harojmë ca gjëra, që politika ndërkombëtare ka evoluar, por edhe klasa politike ndër vite ka ndryshuar. Nuk janë të njëjtët udhëheqës politike erla, as në Europë, as në Amerikë, ata që bën ndërhyrje në Kosovë, që kanë dëshmërin dhe njohurin, si që kanë pasur ata që bën ndërhyrje në Kosovë. Dhe ne duhet i përshtatemi... Ata janë tani atje. Po pra po, çfarë do thot kjo? Kjo duhet thot që Kosova dhe Shqipëria, po ashtu, nuk duhet lodhen së mbrojtur i kauzat e Kosovës. Dhe për çfarë është bërë lufta në Balkan? Ju thoni që ata nuk janduan, pra kjo klasë re politike nuk janduan të mirën Kosovës? Jo, shiko të të shpegoj diçka. Kur filloj lufta në Ukrajin, ministra jashtme Gjermane doli në një deklarat për shtyp dhe tha... Duhet t'i kishim dëgjuar miqtë tanë, polak dhe nga vëndet baltike, të cilët na paralajmëruan që Rusia do të futej në Ukrainë. Ne u treguam naiv, tha jo, dhe nuk i besuam. Duhet t'i kishim dëgjuar sepse ato njihnin mirë Rusinë. Pra është një klasë politike naive. Pra, kjo është deklarat e ministres e jashtme Gjermane e bërë fill pasi filloi lufta e Rusisë në Ukrainë. Ajo që po them unë është që Kosova bën shumë mirë që vazhdon të këmbgul dhe të rezistoj në atë se çfarë pritet nga Serbia. Dhe ne duhet të bëjmë të njëjtën gjë. Çfarë rrezikohet sot në rajon? Nuk është asociacioni problemi që rrezikon sigurinë e Ballkanit. Problemi që rrezikon Ballkanin sot është krimi botës serbe. Ku do të krijohet kjo bota serbe? Do të krijohet në veri të Kosovës, do të krijohet në Bosnjë-Hercegovinë dhe në gjithë Malin e Zi. Ky është plani të cilit i friksohet edhe Amerika, edhe Europa. Prandaj po bëhet çdo përpjekje që Rusia të shkëputet nga ky plan dhe të orientohet drejt Bashkimit Evropian. Fakti që Serbia ka pranuar të dërgojë armë në Ukrainë nuk do të thotë që është ndarë nga kjo mendësi. Fakti që Vučić bënë si kur ka një mjekuptim apo një marrëdhënie shumë të mirë me Tiranën zyrtare, nuk do thotë që ka hequr dorë nga plani i tij. Për para disa ditësh, Akademia e Shkencave e Serbisë ka bërë publik variantin e tyre të asociacionit për Kosovën, e cila, e thot shprehimisht, duhet të jetë në funksion të realizimit të projektit të botës serbe, është shprehur e zeza mbi të banjë.